Gjithnjë më shumë rriten gjasat që diaspora të mos zgjedh deputet në njësinë e 7 zgjedhore as në zgjedhjet e 12 prillit. Dilema e vetme derisonte në mesnat mbetet nëse në diaspor nuk do të organizohen as votimet, apo do të shkaktohen shpenzimet të kota dhe përsëri do të dështoj zgjedhja deputetit të diasporës. Afati për paraqitjen e shtetasve të Maqedonisë së Veriut që jetojnë jashtë vendit për votim në përfaqësi diplomatike konzulare përfundon sonte në mesnat. Deri dje, për votim në diaspori janë paraqitur 4.299 shtetas që jetojnë jashtë shtetit, ndërsa jo zyrtarisht mësohet se janë edhe mbi 2.500 paraqitje për kontroll që nëse plotësojnë kushte ligjore do të përmbushin numrin e nevojshëm prej rreth 6.500 votues që është kusht për organizimin e zgjedhjeve atje. Por për të zgjedhur deputeti diasporës me këtë numër të mërkimtarëve të interesuar, kusht është që dalje të jetë 100% dhe që të gjithë të votojnë për një kandidat të vetëm. Nëse vota e diasporës ndahet në disa kandidat dhe asnjëri prej tyre nuk arrin të fitojë numrin e votave që ka fituar deputeti me më pak vota nga zgjedhjet e kaluara, apo rreth 6.500, atëherë asnjëri nga kandidatët nuk fiton mandatin e deputetit. Sonte në mesnat përfundon edhe afati për shqyrtimin publik të listës zgjedhore për votim në zgjedhjet e parakoshme parlamentare më 12 prill, ndërsa nesër pritet të shpallet numri i qytetarëve që kanë verifikuar të dhënat e tyre në mënyrë elektronike përmes aplikacionit në web faqen e KSZ-s, si dhe në njësitë rajonale. Për çdo ankesë të qytetarëve rreth listës së votuesve, KSZ është obliguar të vendosë në afat prej 24 orëve nga dita e pranimit të ankesës. Nëse kjo kërkesë refuzohet, atëherë qytetari ka afat prej 24 orëve nga pranimi i vendimit të parashtroj padi deri te gjykata administrative përmes postës elektronike. Pas padis, gjykata administrative vendos në afat prej 24 orëve nga pranimi i ankesës së votuesit. Në afat prej 5 ditëve nga dita e përmbylljes së listës së votuesve, KSZ duhet atë t'u dorëzojë partive politike, ndërsa këta të fundit deri më 19 mars dorëzojnë kërkesë për regjistrim, plotësim ose shlyerje të dhënave. Risi në këto zgjedhje do të jetë edhe përfshirja në listën e votuesve të gjithë qytetarëve që deri ditën e votimit do të mbushin 18 vjet. Nga KSZ kanë njoftuar se në zgjedhjet e parakoshme parlamentare do të kenë të drejtë të votojnë vetëm qytetarët që kanë shtetësi, por edhe adresë banimi dhe votimi bëhet vetëm me pasaport ose letë njoftim dhe me asnjë dokument tjetër. Një ditë para votimit të rregullt, më 19 prill, do të votojnë personat në burgje, në paraburgim dhe arrest shtëpiak, ushtarët, si dhe personat të cilët janë paraqitur për votim në institucionet për kujdes jashtë familjar dhe të sëmurët në shtëpitë e tyre.